Zotë Presidente, në qëfar do t'i përshëllon e ti e zotë? Për para porte dhe a keni folur ju këto orë të etheve negociatave me Zotin Basha? Faleminderit. Mesazhi im për opozitën ka qenë ky. Gjithçka për konsensus, mesazhi im për opozitën që kur u shkatrua në mënyrë paligjshme teatri, ka qenë mos bini pre e provokimit të radhës për të larguar nga tryeza e reformës. Mesazhi tjetër ka qenë mos paraqis një listë dëshirash. Por qëndroni qartë tek ato element bazik për cilat do të keni përkrajen e partnerve ndërkombëtar dhe në mënyrë të veçantë të atyre të cilët janë mjaft të shqetësuar për problemet e zgjedhjeve dhe të legitimitetit të institucioneve në Shqipëri dhe që kërkojnë një zgjidhje sa më të shpejtë në mënyrë që Shqipëria të marrë një vrullë të ri drejt Bashkimit Evropian. Mesazhi i fundit për sot është ky që duhet kuptojmë se qasja e re e metodologjisë së zgjerimit Bashkimit Evropian pas propozimit francez, pas kërkesës franceze, e rrezikon jo vetëm perspektivën e shpejt të qeljes negociatave apo të antarësimit Shqipërisë, por rrezikon dhe këto arritje formale që kemi deri tani, sepse asgjë nuk është tani më për garantit e sigurt. Pra në qofë se Shqipëria bën hapa prapa, Shqipëria humbet shumë nga këto mundësira që ka fituar deri tani në raport me këtë proces. Kështu që apeloj të gjithëve, jo vetëm të mos humbasim çfarë kemi, por të fitojmë ritmin e dur atë që kërkojnë gjithë shqiptarët. Sa më shpejt Shqipëria në Bashkimin Evropian, aq edhe më shumë shqiptarë do të kthehen në vendin tonë. Dhe së fundi pata dhe i takim me presidentin e Republikës Kosovës, Zotin Thaçi, ku diskutuam për të nxitur mtej bashkëpunimin midis dy vendeve tona sa më shumë, për tekalimin dhe për të përshtatur sa më mirë jemi të mundur në kushtet e kësaj pandemie dhe për komunikimin ndërmjet nesh, pra midis dy vendeve, midis qytetarëve tanë, edhe për zhvillimin e turizmit, por edhe për çështjet tjera.